kam punu. A je martu? A... Jo. Nuk je martu? Si jam e martu. Martesa është martesë, dihet, veç të një jetën nërkam një burrit me jetu, nuk është ajo jeta. Drejtat janë barabartë. Nuk duhet mu martu treja. Foti. Ka kalu, këbu hapak edhe kështu që... Dhe më thonë, as tash edhe me... Ja, jo. Foti vjen edhe pas një kohë, kur nuk e din kur vjen foti? Vjen po, unës nuk e mendoj. Ma mirë me shiqu vetë vetën se me mbajt barë të një jetën diçka tjetër. Përshëndetja. Përshëndetja. A mundesh me cik një moment më të mirë ose më të keq që ki përjetu gjatë jetës tënde? Momentet mira ka shumë. Nuk di as një cik. Momenti më i miri, muj me thonë kur unë e ka marrë në Prishtinë jam punësu këto. Se kur punan, e fitan, parën vetë, është momenti më i miri. Edhe ma në familje, ndërku është shumë momenti mirë. E sa vështirë është për një femën me muajt familje? Është pak vështirë, se në atë kohë kur ka marrë dhune, ka qenë vitit 84. Po. Më thonë ka marrë fëmi, jam rritë në Prishtinë. Sa vjetë që ke qenë kryuar? 90 vjetë. 90 vjetë? Po. Po, ka qenë shumë moment i mirë për mu, po, se është shumë bukur me punu për një familje. Tani kanë jenë punësu edhe tjertë, me ravë, kështu që ka pasë punësu. Dhe me thonë, hapat e parë i ki botë në familje? Hapat e parë nuk po mëj me thonë që i kam bëhone, se mu të rajë më është punësu, nga përpara në e 17 vjeqare, një stëgë. Tani jam vlavë, ka qenë Sloveni, pe i shtërisë që ka shku në atë kohë drejtë atje. Unë e ka marrë këtu, po met një kohë pak unë, tani motra u martu, isha e vetë një unë për një kohë. Dhe më thonë motra ko ka martu? Tani është martu, ajo, tani vlovë shkoj atje met pap unë, pak për një kohë, jem konë tani unë që kom sakrifiku pak. Dhe po, më thonë ti, po, a je martu? A... Jo, nuk je martu si jam, si jam e martu me. Se, a e kina një arsye, apo foti? Ka kalu, këbu hapak edhe kështu që... Dhe më thonë, as tash edhe me... Ja, jo, jo. Ki jap fund kësaj? Po. Po, po i kam dhënë, po. E pse? Pse je dorzu? Nuk jam dorzu, po ku po shën njëri gjithçka dhe nuk po ta me mendja, ma se me vendos. Po, po shaf. Me rini i kalon gjithë gjo, me rini i munesh me gjithë gjo me kalon jetë. Normalisht. Kur bëhen dhe vitës munesh. Po pse ju edhe fati vjen edhe pas një kohë, kur nuk e din kur vjen po? Vjen po, unes nuk e mendoj. Nuk e mendoj. A ka pas dikush që t'ka zhgënyu ose najse? Po, po, shumë, shumë. Po, po. Ato sa herë ke dalë me bisedu, zhgënimet kanë qenë, po, zhgënimet kanë qenë një pasnishme, temne. A u konë problemet e moshkulli, apo? Po, normal. Normal, që ku nuk e thotë... Kërkesat normalisht nështë kanë qenë shumë të doja. Ku nuk e tregon realitetin, ose tregon krejtë diçka tjetër, mune nuk bisedoj shumë tani. Nuk bisedoj shumë. E kam, po, e ndërprejme në rënë edhe nuk du me bisedoj. A ka qenë kjo pik e jotja që nuk je martu, ose nuk ki... Jo, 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 as pak. Me e shiqu vetë vetën se me mbajt barë të një jetën diçka tjetër. Po. E qëfar në ndimi ki për vajzat sot që po durojnë dhunë? Po durojnë edhe s'po durojnë. Kërë në fundit nuk janë të duru as pak. Ja, se ma nuk durojt normal. Martesa është martes, dihet që shkon me një shpituje, krejt veç të një jetën nërkam një burrit me jetu, nuk është ajo jeta. Drejtat janë barabarta. Duhet, edhe të moshku dhe të femra me qenë i barabartë. E sot a jem të i pos drejtat barabarta, si moshku dhe si vajzë? Nuk thom që nuk janë, janë, po në përvende rurale ende nuk është. Ende nuk ekziston janë. A, ki, a në gjithë dikon që nuk i ka drejtat barabarta dhe kur të shethu, halja, dhe më thonë, ko kanë qështë? Ka, ka, po, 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 ka plot. Ka, unë ndëgjaj se kam shoqe që rinë me tu, ka plot. Ndërtu ka plot. Ka plot. Po. A të pengon kë? Po normal që më pengon, normal që më pengon se femna jemi edhe vetë. Duhet femna krijon familjen, zgjendon familjen, duhet ndonjëherë duhet më nxhu pak se nuk është gjithmonë mirë. Normal. Ka dhe keq, po duhet më kalu. Duhet më kalu. Po. Tash domethën ti jeton me vetëm, vetëm jeton. Jetoj vetëm. Se a po është e vështirë këtë mjetuve? A me prind, her... pa prind? Si kam prind? Nuk i ki prind, jo, falim dirit. Prind më kam vdik, 6 vite mi kanë po nona e gruja odgjë, se baba mi ka bo 11. Kështu që jam su, nuk e kam problem. Do shta ma vonë, ajo... Po, ku me ditë që ka ndohë dhe që ka bo, po për momentin ju, mirë. Për momentin ju, a cili kështë qenë mesajët për vajzat sot?
Për vajzat sot, mesazhi im ka qenë edhe ma hiret, kom thonë, po thamë edhe tash, të njëjtën gjë. Nuk duhet më martu të reja, se dhuna nuk duruat normal. Martesa është martes, dihet, që shkon me një shpituje, krejt veç të njëtën nërkom një burrit me jetu, nuk është ajo jeta, drejtat janë barabarta. Duhet, edhe të moshku dhe të femra me qenë i barabartë. E sada jem të i posë drejtat barabarta, si moshku dhe si vajzë? Nuk thamë që nuk janë, po në përvende rurale ende nuk është. Nuk ekziston. A në gjithë dikon që nuk i ka drejtat barabarta dhe kur të shethu, halja, dhe më thonë, ko kanë qështë? Ka, po, ka plotë. Ka, unë ndëgjaj se kam shoqe që rinë me tu, ka plotë. Ndërtu ka plot. Ka plot. Po. A të pengon kë? Po normal që më pengon se femna jemi edhe vetë. Duhet femna kryon familjen, zgjendon familjen, duhet ndonjëherë duhet më nshu pak se nuk është gjithmonë mirë. Normal. Ka dhe keq, po duhet më kalu. Duhet më kalu. Po. Tash domethën ti jeton me vetëm jeton. Jetoj vetëm. Se a po është vështirë ti më jetove? A me prind, pa prind? Si kam prind? Nuk i ki prind, jo. Faleminderit. Prind më kam vdik, 6 vite mi kanë po nona e gruja odgjë, se baba mi ka bo 11. Kështu që jam su, nuk e kam problem, do shta ma vonë, ajo, po, ku me ditë që ka ndohë dhe që ka bo, po për momentin jo, mirë. Cili kështë qenë mesazhët për vajzat sot? Për vajzat sot, mesazhi im ka qenë edhe ma hiret, kom thonë, po thamë edhe tash, të njëjtën gjë, nuk duhet më martu të reja. Bile me i bo 25, eventualisht 27, se tash nuk po lindin shumë fmi, si kur përparan, 1, 2, i treti, ndoshta është shumë, me u pjek femna, ma shkulli, dhej në 30, kisha thonë. Dhe më thonë, po mendojnë që një vajzë pjekë dhere në moshën 27 vjenë? Po, ka ko, me mendojnë, se po martuhem shumë të reja, masa ne po lindin problemet, po lindin, tani, po është, viktim është fëmija. Nuk janë prind, po fëmija po jetë viktim, se as nuk po jetë me nonën, as me babën, po rritët me nonën, po tani që ka pithu për babën, që ka duhet me i kalëzu ati fëmije, as kur gjo nuk din. E raportet uja me vlaun edhe me motre? Nuk shumë mirë, shumë mirë jemi, nuk di me tregu, ma mirë nuk s'munit me egzistu, ndoshta ka edhe ma mirë, po une po thëmë super mirë jemi. Shqyër, a kiti s'kam ju thonë atëmve? Ata i përshëndes, ju uroj shëndet, ju uroj jetë gjatë, ju uroj t'i kemë shumë, se unë një sot veç motrën e kam, ta i kam jashtë gjithë. Ju uroj gjithat mirat, se kam edhe kunata, kam edhe fëmijët, vllaznive, të motrave, ju uroj gjithë shka njëtë, se për mu janë gjithë shka ata. Na të ruajmë ty fat edhe pa të shnetën e të falenderoj shumë për teje që ndove kombinime. Shumë faleminderit. Edhe për teje. Hajde, kalof shumë mirë. Rupash.